Në gjysë shekulli ka fshu atëri në njerëz, duke ri për ty për të merin. Në thellësi të gjoksit, në thellësi të shpirtit, gjersa zbuluat mara më në thi. Një qop qjell të kaltër, askush nuk mundi t'u ambulojo. Udhën e kashtës së kumtrit e yll polar patët të ndrën tuaj. Për mes errësirës agonis, ndëruat fytyrën e pranverës, duke pritur ditën e dijes së madhe, ditën e marrëzis. Sepse ju e dinit profecine e gjyshërve arbër, se vetëm atëherë kur njerëzve u hipën marrëzia e liris, vetëm atëherë krelat e erës në qiell nisën e bën të kaltra, e anjetës tujve të detit i afroën bregu të shpresës. Tash, si të dashuruarit, e marr pas liris reni, reni, për ta puthur e mbjellur në gjoksa top qop qell, në strehën e të cilit edhe lotët janë gëzim. Sepse puset e lotëve moti kanë shtruar veç gurët e zallit. Si gaqa të syve na shikoj në terin e dëndur që kafshoj. Jemi deur nga shia marzia e liris, e s'na vjen keq që na shpallin të çmendur, tek na shohin si arnoj më ndrën ton. Me kopëra qjellit të kaltër, si e ushqej me tamlin e gjirit të gur të rozafës, foshnjën e liris. Kërkojmë në nethe në zjarë stuhi, emrin e ri të kohës të njeriut. Etika e re me mundan e thot, do mbesin në gjysmë rrugë, në gjysmë shtet, në gjysmë hije, në gjysmë lirie. Është ky vetëm trill, është kjo vetëm një babëzi e liris me uri të pashuar. Vërtet si mundemi vetëm me dy gishta në erë, të shkruajmë në qiell tragjedin e njeriut. Të njeriut që në vdekje mbet pavar, të njeriut që në gjallje mbet pa dje. Është natë e terit të gjatë të arbëris, E uragani i shpirtit zgjen kohën e vetë të qëtësimit. si deti e gërsuar që i rëmben ranën brigjeve, ndëra sublimi në kund fronin tiranis. Pas këti uragani, pas këti janë këthjer me ti, kush poeti potës mund të thot se hajduti natës qenë kadeti. Kaltërsin, shuaj me tjene buze, të reshkura shkrum, po pranë shka nga ta që kanë harruar puthjene me dhëm të helmuar. Po jafroën qjellit tënd arbëri, si juda pranë Krishtit, me hapati në sarë qapitën, me puthjen kafshu e se hapin portat e ferit të ri. Lutje për do luje se a shpëtojnë ndrën e kaltër, nga busqeshja cinike,
zjalit. Jo, as kryti, as gjysmëna, as apostujt e Krishtit nuk e shpëtojnë dot Pas gjimin ton të ri. As është në dorën tonë, as është në dorën tuaj o njerëz, ta shpëtojmë o Zot ëndrrën tonë liri.